BDI-a një periudhë gjatë ka manipuluar, ka pas në program politik zgjedhjen e statusit të veteranëve dhe invalidëve të ushtrisë shqiptare. Kombëtare nuk ka ndodhur, por edhe bile në kongresin e fundit ose të parafundit, mos më kap për fjalë, e ka fshinë për programit vet. Do të thotë zgjedhjen e statusit të ushtrisë veteranëve, domethënë të ushtrisë shqiptare. Nuk është zgjedh në mënyrë institucionale. A ka pas prapavi? A ka pas qëllim? Dhe a ka qëllim? Sigurisht se po. Besoj që po. Shpresoj se jo, po në bazë të parashikimeve ose në bazë të gjërave që ndodhin, po. Sepse një pjesë bukur e madhe e pjesëtarëve të UÇK-s janë në përburgje. Disa janë të dënuar me burgje të përjetshme. Disa janë të dënuar me burgje me, këtë jonë, du më thonë, mbi 10-15 vite. Një pjesë atyre janë edhe ushtarë dhe familjarë dëshmoresh, që janë në përburgjë. Dhe kjo, për mua dhe për shumë pjesëtarë të ushtrisë shqiptare, fletë se mos zgjedhja e statusit të veteranëve, ose të luftës, ma mirë të rumbullakësojmë çështjen, nënkupton se gjithmonë ky shtet, dhe më thotë, e ka pa UÇK-n me një sy, me sy të armikut, dhe kësha thonë. Unë, dhe, a duhet të zgjidhet? Sigurisht se duhet të zgjidhet. Sa do kenë kapacitet, subjektet politike, që ofshin shqiptare, që ofshin maqedone, që në të ardhmen, këtë qështë që të zgjidhen, ajo dhe jalom kohës, dhe shofim. Por është qështë që duhet zgjidhet. Unë mendoj se është çështje që shumë lehtë edhe zgjidhet, bile. Sepse në Maqedoni ke marrëveshje mes dy palëve, se rezultati asaj lufte